Kemi rikthyer në studio, ora është 9:07 minuta, i themi mirëmëngjes të gjithë qytetarëve shqiptarë të cilët sapo janë zgjuar dhe bëhen gati kështu për të nisur pjesën tjetër të ditës së tyre dhe sigurisht në këtë pikë të emisionit ne do të ndalemi në një diskutim në Skype, në fakt për çështjet të cilat sigurisht kanë vëmendje dhe rëndësi edhe për qytetarët shqiptarë në vendin tonë. Ariana Fetau Gaba është poete e njohur shqiptare e cila së fundi është bërë pjesë e antologjisë së poezisë moderne shqipe 1932-2023 bashkë me emrat të shquar si Kadare, Agolli e të tjera. Ajo gjithashtu ka postin asistentes publike në bashkinë e qytetit Garfield, ndërsa së bashku me bashkëshortin e saj, zotin Alban Gaba, janë promotor të gjithë eventeve për komunitetin shqiptar në Garfield. Mirëmëngjes, zonja Gaba, faleminderit për kohën tuaj. Mirëmëngjes, është kënaqësi që jam me ju dhe më vjen mirë që është gjendur mënyra se si ne adetarët që jemi jashtë Shqipërisë të kemi mënyrën se si të komunikojmë, të jetë një mënyrë se si të komunikojmë me vendlindjen, kështu që më bëhet qejf. Gjithashtu dhe për ne, zonja Gaba, mirë se erdhët në studio, në Tiranë, në fakt për të folur për karierën tuaj, për sa i përket të shkruarit dhe poezisë, ku nëse do të bëni një retrospektivë, e gjitha fillon sa i përket vitit 1993, në fakt nga një çmim që keni marrë pikërisht në Brindisi, atje ku filloi në fakt edhe të promovohet arti juaj. Si i kujtoni ato kohë? Atëherë kam qenë vetëm 16 vjeçë në fakt. Isha në hapat e para të poezisë dhe nuk e dija nëse muza luante me mua, apo luaja me muzën, nuk e kisha kuptuar akoma. Kisha shkruar disa poezi, ndërkohë një familjarja ime kishë marrë një njoftim që ai që gjithkush mund të merrte pjesë në një konkurs që zhvilloi në Brindisi të Italisë, me gjitha artet e mundshme, në piktur apo muzik, ajo vetë në piktur, dhe më thotë Ariana, ti ke shkruar poezi, pse nuk merrte ti pjesë? Duheshi në fakt 20 poezi, unë nuk i kisha aq shumë, kështu që atë pranë vere dhe fillim vere, fillova të shkruaja, që t'i bëja gati të paktën 20 poezi, krijova më shumë, zgjodha më të mirat, dhe kështu u drejtova, shkova në Lushnje, sepse aty zhvillohej si pik takimi që do takoheshin gjithë artistët, ose ata që do merrnin pjesë konkurruesit, dhe që aty pastaj do dërgoheshin 20 poezi në Brindisi, do t'i dërgonin vetë ata, duke ufshirë dhe emri ynë, domethënë në nuk paraqitej fare emri, domethënë që ti ishte sa më i sakt çmimi për atë që konkuronte. Kështu që kështu filloi, aty takova për herë të parë të madhin shkrimtar Agim Shehu, ai bile lexoi një poezinë time që shkoi atje si poezi për drejtuar Çamërisë. Unë jam Çame vetë me origjinë, kështu që dhe me shkrimin e me dorën e tij ai shkroi disa fjalë dhe i ruaj të sot dhe më tha që Ariana, ti premton të bëhesh një poete e mirë. Në atë kohë nuk e kuptoja, por si duket punoi fati. Ndërkohë poezit shkuan atje, një ditë të bukur, një mëngjes të bukur takoj mësuesen time të matematikës në Fier, sepse unë kam bindur në Fier, dhe ajo më thotë urime Ariana, e kishë dëgjuar në televizion edhe në radio, në televizion, edhe njerëzit e mi, miqtë e mi në radio, unë se kisha dëgjuar praktikisht, që Ariana ti ke fituar një çmim internacional, dhe unë e prisja që një përgjigje, po që ti isha fituese jo. Ashtu filloj, dhe më thënë, muza ime, shpirti im poetik, kjo ishte Zanafila. Zonja Gaba, në themel të poezisë tuaj që ndrojnë fjalë të urta të cilat ju i keni mësuar ato nga prindrit tuaj, mund të servirni për ne dhe gjithë publikun që na ndjek cila është e preferuara juaj dhe që në një farë kuptimi ju jep disi edhe frymëzim? Faktikisht unë jam munduar që fjalët e urta popullore dhe ato që kam dëgjuar nga prindrit ti përdor në poezitë mia. Dhe që kur kam filluar në fillim, pavarësisht se rruga drejt poezisë është pak e vështirë dhe kërkon impenjime, kërkon punë, dua të sjell dy momente që më kanë mbetur në mendje
Një fjalë e kam dëgjuar nga babai im që ai e ka dëgjuar nga ajati i vet. Dhe sidomos tash në mërgim, kur kam ardhur në mërgim, ja kam ditur më shumë kuptimin, ku thoshte kush është në emigracion është për ta gjetur. Është, si ta them, për të qarë hallin. Dhe kur erdha vet këtu, ato fjalë kanë qenë tamam pik për pik, pa e hequr asnjë presje. Që çdo emigrant që vjen në vend të huaj, shkon në vend të huaj, ka vërtet shumë vështirësira dhe ato vështirësira i gjen si në vendin e huaj ku shkon, po dhe pas shumë vitesh kur kthehet në atë, po gjen ato vështirësira, pra nuk e di veten se ku e ka as andej as kthej. Disi i huaj, disi në trafik ose disi në tranzit. Në një e dyta do të theksoja gjyshja ime, nëna e nënës. Dikur isha e vogël dhe nuk kuptoja, i kishte vendosur dorën kështu dhe mendohi dhe pyes. I them nën, pse je mërzitur, çka ke? Dhe më tha, moj bie nënës, ajo është nga Bilishti i Korçës ka qenë. Atje ka lindur. Dhe tha, moj bie nënës, e mas deti me mastrapa. Unë isha shumë e vogël dhe mastrapa, andej nga Bilishti, nga jo zoni, ishte një saplake e vogël alumini, që ata skuqnin një gjalpin ose pak vaj, edhe hithin një qikëthri me buke, një kothere buke, që e skuqnin kur hithin trahanas edhe hithin piperin e kuq. Interesant. Mund ta masësh, po. Edhe merrnin me luk dhe hithin pi trahanas. Thoshte, si mund ta masësh detin me mastrapa? Po kur u rrita vet, u bëra prind, erdha në emigracion, u bëra prind e gjithë peripecit e jetës, e besoja të gjyshen time që ajo vërtet e masë dhe të masë. Shumë interesante historia. Dhe në fakt, për të fokusuar tek disa fusha paralele, ashtu si kundër ju keni për zemër dhe shkruani poezin, në kraun tjetër keni pasion edhe tekstet e këngve, jeni dhe tekst shkrues, se ku kënga e fundit u paraqit në paradën e New Yorkut. Në arëfe pak si u ndërthure bashkë me Reshat Arbanën, Edmond Zhulalin dhe Mimoza Gjikolajn. Në fillim fare jam njohur me Mimozën. Mimoza është një këngëtare e mirë fillt këtu, edhe e njohur dhe në Shqipëri, po një shkëputje sepse dhe ajo erdhi në Amerikë. Kam drejtuar, kam qenë moderatori në Radion Qabrati, që ka qenë një radio në internet, dhe kam pas luftuar Mimozën. Aty kam dëgjuar zërin e saj, dhe ashtu bëm një ketë mbushta, duke patur librat e mi në dorë, ajo kërkoi që të bëni një bashkëpunim, dhe kështu bëm bashkëpunimet radhë pas radhe, dhe bashkëpunimi i katërt po ta quaj, i tret me të po ta quaj, ishte kjo këngë. Ishte ideja e saj në fakt, më morin telefon dhe tharja në që mund tjetë projekti radhës, i thash, okej, çfarë të duash, si me ndonë, më tharja në që të vitë bëjtë parada shqiptare në New York. Ndërkohë që ju flisni, ne kemi mundësin ta dëgjojmë dhe në sfond këngën tuaj. Nuk e di. A ka mundësi të më shkruash një tekst këngë për paradën që bëhet në New York, ku mbledhen nga gjithë trevat e domethënë nga gjithë shqiptarët kudo që janë në Amerikë, mbledhen atë paradë. Është një paradë që është ta kesh, ti je krenar, ti je aty, gjen veten. Dhe ashtu e shkruaj ta tekstin. Ajo ma tha dhe më tha Ariana, të merë ko, ke ko, një muaj, dy muaj, kemi ko. Dhe unë e mbylla telefonatën me atë si nuk më rrihet, pas 20 minutave e kam marrë në telefon dhe me pa egzagjerim, kam thënë Mimoz, ja ku ke tekstin e këngës. E pëlqeu direkt tha Ariana, ky tekst do vërtet një kompozitor të mirë dhe më mirë se kompozitori që ne zgjodhëm për këtë këngë nuk mund kishte, Edmond Zhulali, që e falenderoj dhe përshëndes, ai e ka qarë me ato notat e tij muzikore, dhe përsëri ideja e Mimozës, duke biseduar ata të dy midis njëri tjetrit, i tha, a ka mundësi që vargjet e Fanolit, që janë në fillim të kësaj këngë, a mund të recitoj i madhi Reshat Arbana, dhe ashtu si u tha, ashtu u bë. Dhe kështu nisi kënga. Unë barua, u këndua në paradën shqiptare në New York, ashtu si ne kishim menduar, bile para një jave, dy jave gati, u këndua kënga në New York, pati sukses, u pëlqyer shumë nga të gjithë,
fat morëm urime të dyja dhe unë si autore dhe ajo si këngëtare. Tashti kënga është duke u përpunuar edhe ndoshta në mos këtë javë ose javën tjetër del në transmetim në YouTube që ta dëgjojnë të gjithë. Zonja Gaba, dhe ne ju përgëzojmë në fakt për këtë bashkëpunim aq më tepër kur bëhet për një herë arsyeja shumë madhore për të qenë gjithë bashkë dhe për të shfaqur patriotizmin ndaj Shqipërisë. Në anë tjetër, si kundër e theksova pak edhe në prezantimin tuaj, ju punoni si asistente në bashkinë e Garfield dhe si bashku me bashkëshortin tuaj jeni kështu promotor të kulturës apo eventeve shqiptare pikërisht të komunitetit shqiptar në Garfield. Flasim pak si ndihmoni ju përmes asistencës komunitetit shqiptar atje? Në qytetin e Garfieldit është vendosur fshatori e Nën Terezës në parkun në këtë park dhe ka marrë po këtë emër parkun Tereza. Kjo është bërë mundur nga Albanian Alliance që është këtu. Dhe ajo ka qenë pikënisja ku shqiptarët u bashkuan më shumë me njëri tjetrin, sepse para kësaj nuk secili shkonte në punë, bënte ato sakrificat e jetës çdo ditë. Kurse kjo i mblodhi më shumë, na dha të krenarin që ne kemi Nën Terezën në park, edhe emri asaj i këtij parku na bëri më krenar. Aty u këndua kënga himni i flamurit, u morë, bëri pjesë, më falë, edhe kryetari i bashkisë të qytetit të Garfield, Richard Rigolosio, ishte atje, në nderoi, po ashtu, gjithë shqiptarët u ndodhën bashkë, duke vendosur lule, duke shpalosur flamurit, që andej pastaj, duke u bashkuar, u antarësuar më shumë shqiptar, atëherë ne kemi bërë festat e nënës, i festojmë çdo vit, duke mbledhur gratë shqiptare, duke i promovuar ato, sidomos nënat e reja, që kanë ardhur tashti shpejt, më thënë, janë mysafire ose banore të reja të qytetit, ose më mirë të Amerikës, i ndihmojmë sa të mundim duke i promovuar ato, duke i njohur me njëra tjetërën, duke i ndihmuar kush ku t'i gjej një punë, si t'i sistemoj për në shkollë, kush me ndihma financiare, dhe më thënë, me sponsorët tanë, kështu që bëjmë të mundur t'i mbledhim ta shqiptarë, po ashtu duke festuar edhe festën e flamurit çdo vit, e festojmë dhe mbledhen gjithë shqiptarët si ushtara këtë veshur shqiptar, domethënë që janë policë nga Shqip, domethënë që janë këtu në Amerikë dhe bëjnë shërbimin në Amerikë si policë, janë ja shqiptar. I përshëndes të gjithë që janë kudo dhe për herë me ne. Dhe të them të drejtën, na merr malli për Shqipërinë dhe e kujtojmë shpesh dhe këto festa na mbledhin dhe japim edhe atë zërin ton me ato vallet e bukura shqiptare, me ato muzikën live, me këngëtare që vinë aty për të dhënë diçka të bukur dhe për të na njohur të gjithë se kush jemi. Dhe në fakt jemi shumë të lumtur për kontributin që keni dhënë në mbështetjet e komunitetit shqiptar aty në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sigurisht për kontributin gjithashtu në muzikë, në tekstet e këngëve, por edhe në poezi. Ju falenderojmë shumë, jemi shumë të lumtur që ju kishim sot në studio, zonja Gaba. Faleminderit. Faleminderit dhe një ditë të bukur. Gjithashtu edhe për ju. Shëndet.